Falenderojmë shumë para praktikës Federatën Kinologjive të Kosovës dhe Federatën Kinologjive të Shqipërisë, Nisa, për parë në Federatën Kinologjive të Kosovës, sepse ata i kemi si mesafirë për Tiranë. Jemi shumë të lumtur, sepse për herë të parë, këtu, në Tiranë, jemi në Petrel, pikërisht në një qendër shumë të rëndësishme të pirit vjetër, po prezantojmë molosin e pirit, qendrën e vjetër të pirit, qendrën e vjetër të ndash të ilieve. Molosi është një dëshmie gjallë që bën lidhen tonë me aktivitetin. Jemi shumë lumtur që kemi përzgjedhur disa ekzemplar. Ndoshta ne jemi nga dy ekipe këtu, përgatitësisht ekipi Albania me Lozë, pra qeni me Lozë shqiptar dhe shoqata kinologjike me Lozë Ilir. Që unë jam një përfaqësues i tyre, por që duhet të falenderoj gjithë djemtë që kanë ardhur për të përfaqësuar këtu me qenë të tyre. Dhe për herë të parë kemi përzgjedhur disa ekzemplar, pak në Shqipëri, nga një vjet, dhe po i ekspozojmë në sy të eksperteve shqiptarë dhe eksperteve ndërkombëtare. Mm-hmm. Urojm që kjo të jetë një augur i bardh për vazhdimsinë. Mm-hmm. Ju vazhdoni më tej në gara ndërkombëtare apo jo? Sigurisht, ne dëshira jonë është që nuk është problem vetëm te gara. Problemi është që ta bëjmë të njohur këtë racë, molosin, molosin e pirit, molosin e dhe molosin shqiptarë. Arsyeja, sepse fjala molos e përdorim gjithë botën. E kush më shumë se ne, e pa tavën, se ne shqiptarë e pa tavën për të bërë. Kjo është arsye, nuk është çështje vetëm për bërë një gjë. Ne nuk kemi për shkakun të ndeshjes. Këto janë çështje më tepër që kanë mbajtur fare tan për bakti. Mund të marrin ato bord, nuk nuk shfaq asnjë problem, domethënë janë çën nisor, nuk janë çën tepër, nuk janë çën që kanë ndërhyrje gjenetike. Ne jemi të dofitoni. Mendojmë se do bëjmë më të mirë dhe që do vlerësojmë. Faleminderit. Faleminderit.